u kap me 128 kg drogë në Greqi. Policia habit çfarë i gjen shqiptarit në banesë. U kap një ditë më parë në igumenicë të Greqisë, teksa transportonte 128 kg me mjetin, policia greke i gjen në banesë pas kontrollit dhe 5.5 kg hashash, 5 granata, 25 fishek dhe 2 thika ushtarake. Policia greke ka ushtruar kontroll në banesën e 49-vjeçarit shqiptar Artan Meleqi nga Delvina, që u arrestua ditën e djeshme për 128 kg marijuanë që u gjetë në mjetin e tij. Në banesën e 49-vjeçarit nga kontrolli policisë u gjetën dhe 5.5 kg marijuanë, 5 granata ushtarake, një arëm tip karabine, 25 fishek dhe 2 thika ushtarake. Droga u kap ditën e djeshme në igumenicë në rrugën periferike Hagjia Nikola, Filat, në vendin e quajtur Mavroneri, brenda një mjeti ku u sekuestruan 128 kg marijuanë, 350 euro dhe një celular.